Mirë, për të folur më shumë për fitoren e thellë të Laçit 5-0 për Ball Dinamos, do të zhvillojmë një intervistë me qendrëmbrojtësin Renato Malota. Renato, përshëndetje. Përshëndetje. Edhe kënaqësi të kemë Sport Magazin sot patët një performancë signifikative si ekip, një fitore e cila ju jep edhe më tepër besim për të vazhduar drejt objektivit që keni vendosur në fillim sezonit. Sa e vështirë u ishte në fakt për ta fituar këtë ndeshje sepse ne që e pam nga ekrani u duk shumë e lehtë? Them drejtën, vinim nga një humbje në Shkodër, ku për ne kishte shumë rëndësi sot domethënë të merrnim 3 pikët. Dhe them drejtën, kemi menduar më të vështirë ndeshjen. Por mas golit e dytë, Dinamo na bëri çdo gjë më të lehtë dhe mendoj që e merituam, domethënë dhe të shohim tani, do t'i marrim, kemi ndeshjen e Rallës që kundër Kuksit, që ajo domethënë ka shumë rëndësi për ne, për ecurinë tonë, që mos të shkëputemi nga kreu. Duket sikur ka ndryshuar diçka. Nuk e di, çfarë ju ka bërë Josa? Mund na zbulosh një sekret trajnerit Tiranës? Normalisht profesori na ka rikthyer atë qetësinë që na ka munguar, me thënë drejtën, javët e para të kampionatit. Dhe është një trajner që punon shumë, i vën shumë rëndësi taktikës. Dhe mendoj që ekipi po shprehet, domethënë po i përgjigjet në mënyrën më të mirë, çka dhe kemi treguar, domethënë që kur ai ka marrë ekipin. Kështu që mendoj që po bëjmë mirë, rëndësi ka, domethënë, të kemi vazhdimsi. Kjo është shumë e rëndësishme, pasi ky kampionat nuk ka shumë diferencë, me thënë drejtën. Gjithë ekipet pothuajse aty janë, kështu që mendoj që do jetë një luftë shumë e vështirë deri në fund. Ju keni qenë edhe pjesë e Laçit edhe në sezonin e shkuar, ku arritët të shkoni deri në turin e tretë të Conference League përballë Anderlecht-it. Megjithatë, objektiv nuk është vetëm pjesëmarrja në Europë, kam përshtypjen. Dihet që dëshira, aspirata e madhe e presidentit është shkojë edhe më lart. Beson që me këtë grup, duke parë edhe mënyrën se si po luan Laçi, mund të shkojë lart? Them drejtën, me këtë grup dhe nëse mund bëhet një mërkat në janar, dy afrime, domethënë aty ku ekipi ka nevojë, mendoj që kemi një grup potencial për të pretenduar. Gjithsesi është akoma herët pasi sa po ka filluar faza e dytë dhe normalisht domethënë është herë për të folur për kampion, kështu që e rëndësishme për ne është të sigurojmë Europën, pasi Laçi gjithmonë domethënë objektiv ka pas këtë pjesëmarrje në Europë. Pastaj pse jo dhe kampion, pasi është një gjë shumë, është një super bonus për gjithë, si për ne, për presidentin. E qartë. Renato, dua të pyes në aspektin individual. Je i kënaqur me performancat që ke pasur këtë sezon? Ke pasur ndeshje të mira me Kurbinasit? Me thënë drejtën, unë që kur e filloha në fillim, isha pak, do me thënë, isha i pas tërvitur që ndeshjen e parë me Vllaznin, pasi kisha një gjendje gripale ku ne ta afro 2 javë pas tërvitje. Dhe Nuk e fillova mirë, se normalisht kur nuk je stërvitur, kur nuk je atë përgatitjen e duhur, performancat nuk do jenë të mira. Gjithashtu kam pasur edhe një keq kuptim që ndodhi me presidencën e ekipit dhe dy neshe nuk kam luetur, me thënë drejtën. Nuk le, do me thonë, edhe për zgjedhjet e trajnerit të Vukićević. Dhe gjithashtu kisha edhe një dy javësh tani që kisha një problem me tendinën, ku nuk stërvita. Dhe do me thonë, nuk kam pas një ecuri shumë të mirë, pasi ta thash dhe këto që i thash më parë dhe lëndimet, me kanë stopuar. Me gjitha të Renato, ti nuk e shikon dot, por unë për shikuesit e Sport Magazin, duat shikojmë një moment në rrëja që ti ke bërë sot një gjatë ndeshjes me Dinamon, vërtet një ndyre decizive duke e mbajtur portën të pastër. E shojmë dhe rikthejmë në studio. Kjo ishte gjuajtja e cila u shmang nga Malota duke mbajtur portën e pastër, një ndryje vendimtare. Sa e rëndësishme ishte kjo lëvizje për t'i dhënë edhe më tepër besim moralit, ishte momenti kur portieri Daj Sinani doli për të bërë atë pritjen e parë? Atë do e thoja, do e quaj instinkt, pasi në momenti që ai, që portieri doli, do me thënë direkt shkova në portë. Normalisht është edhe fat, por me thënë drejtën, ishte vendimtare, pasi ndesha ishte 2-0 në Gabon, kështu që po të ishte gol shkoten 2-1 dhe u ndërlikohet, domethënë përsëri situata që ata mund ta. Prandaj e kemi zgjedhur këtë moment edhe ju për të folur për këtë sukses Laçi, sepse ishte një moment krucial i ndeshjes. Po, patjetër. Mendoj që deri diku ndikoi, por domethënë duhet të përgëzoj gjithë, domethënë ekipin, çunat, pasi sot përpos rezultatit ekipi luajti në grup, krijoi shumë raste dhe mendoj që bëm një ndeshje shumë të mirë sot. Ishte ndeshje shumë e mirë, nga të gjithë.
E qartë, Renato, faza e parë ka përfunduar, ka nisur faza e dytë, duke parë kundështarët për balet, ju keni zhvilluar me ta. Kë shikon si ekipin më të rrezikshëm për objektivat që ju keni vendosur vetes? Të them të drejtën, Tirana ka të kuar mirë, por me qashok, për mendimin tim, nuk është se kanë ekip më të mirë se vjetë. Për mendimin tim, vjetë kanë qënë më të rrezikshëm, kanë pasë më kualitete, kanë qënë më të rrezikshëm. Dhe nuk mendoj, do me thonë, është thjesht një moment që ato janë të vendi parë. Gjithashtu Vllaznia ka treguar, do me thonë, ka është një ekip që kryon futbol, ka treguar mirë, por edhe ato kanë ato oscilacionet e vjetë. Që tjetër është dhe Teuta normalisht është një ekip. Është ekip që kanë qenë, është ekipi kampion fuqi dhe normalisht dhe ato është, janë për të pasur frikë. Kuksi ka ecur mjaft mirë, por të shohim në vazhdim se si do reagoj, se a do jenë do me thënë të aftë të mbarë pozicion që kanë, por më lartë. Pra ndaj e thashtë dhe më parë që është një kampionat, si mjetë është një kampionat shumë i bukë, ku të paktën 5-6 ekipe jemi do me thënë rival, të denjë për kampion. Që që vlenë të shohim do me thënë në vazhdim, se që do ndohë. E qartë, mirë, nëse një skuadrë nuk ma the, duat pyes tani për një sulmues, ke një eksperiencë të madhe, ke qënë pjesë e di skuadrave më të rëndësishme kabinatin shqiptarë, Partizani, Dinamo, Kuksi, Vllaznia, ta shi si pjesë e Laçit. Ka në një sulmues që ju i friksojni më tepër në këtë kampionat? Të them të drejtën, sincerisht, jo, nuk është se është ndo një sulmues. Pasi, po të temi viteve që përmend edhe ti që kam luajtur, për shemb, kur isha te Kuksi, kanë qenë Olainga, kanë qenë James, kanë qenë ai Soe të Skënderbeu, që janë lojtarë që sot nuk janë në kampionatin shqiptar realisht. Por do të shoja dhe me thëmë Sulmus dhe që përmendëm Seferin, është një lojtar potent, një lojtar shumë i mirë që mendoj që i është i vetmi që bën diferencën në kampionatin shqiptar. Do me thëmë, ka ekipet kundërshtare, pa diskutim. Mirë, nëse bëjmë edhe një krahasim me kampionatet e fundit, si e shikon, është rritur cilësisht superioria në këtë sezon, apo duke përmendur edhe sulmues, lojtarët e tjerë, ka një rënje? Po ta marrë me vjet, këtë vit është kampionat më i fort, pasi janë 6-7 ekipet që janë pretendent, po e marrë për Europë. S'po fus për kampion, për Europë ke 6-7 ekipet që kanë investuar shumë, ndryshe nga vjet që ishim në 4-5 ekipet në Mosgabon, që këtë vit është, me thëndet, është më i fort se vjet. Por, po ta marim në vitet, po të flasim vitet 2010-2014, me thëndet, nivelli i kampionati shqiptarë ka rënë, është më dobit dhe me thënd se si ka qënë më parë. Për mendimin tim. Sigurisht, kishme dhe Skënderbeun me to prezencat në kompeticionet europiane, dyer pjesë e Europa League në fazën e grupeve dhe sigurisht ka ndikuar edhe te skuadrat e tjera që të investoni më shumë dhe të afroni futbolist më cilësor. Por për të ndalur edhe pak tek Laçi që psoja të metamorfozën pas afrimit të Josës, i shikon Kurbina si që jeni në drejtimin e dur dhe ndoshta të arrini atë objektivin ëndrën e madhe që ka presidenti Laska? Them drejtën, për mua personalisht është hera parë që stërvitëm dhe them drejtën jam surprizuar, pasi dhe me thonë është një trajner, jo thash dhe me parë që punon shumë taktikisht, na jep një qetësi të papame ekipit, i ka dhe një qetësi të papame dhe një siguri që këto dy gjëra ka të bëjnë shumë dhe me thonë të ne lojtarët, dhe mendoj që dhe me thonë dhe mund tjetë viti duar, por ta thash, varet dhe të mërkatët që do bët në janar, pasi ekipi realisht ka nevoj për letarë, ka nevoj. Pasi ju është i fundit, Renato, nuk duat të ngacmoj sepse ju jeni pjesë e skuadrës dhe është më tepër një pyetje që ta kundrejtuazve, por me një futbolist me eksperiencë, ku beson dhe shikon të nevojshme që drejtuesit të ndryrin dhe të përforcojnë në mërkatët? Tani atë e shovin, dhe me thënë, stafi presidenca, por në gjitha repartet, të jem realist në të gjitha repartet, përveç portes, pasi i kemi janë 2-3 portierë që janë të aftë të luen gjithë të cilin, ndërsa në mbrojtje me sush dhe sun, mendoj që në gjitha repartet ka nevoj. Ka nevoj për dublant, që të themi. Ose pse jo lojtarë që ta fillojnë nga 11, që me kuptan. E qartë. Mirë, Renato, ishte kënaqësi zhvillonim të intervistën me ju. Shpresoj të kemi sërish në Sport Magazin dhe të uroj suksese me Laçin. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Ju përshëndes.